Një vlerësim pozitivit Shqipëris, po ndë dhe të ndalë është atë kjoj që ju e quatë bisedën, tek deklarata e vucic. Përveç kësaj, mediat në Serbi shkuratën që kështë ardhur me i detë qarta për të kërkuar ndryshime në tre pika gjatë këti samiti, e para në numërin e shtetëve pjesë marse, nuk do ndë që Kosovat një uh, si shtetë dhe si numër, po ashtu emri i Kosovës duhe i hequr pra, dhe qëfar pike jemi, sepse kësë samit baj për Ukrajinën dhe ndimën që Balkani përëndimor mund të jebë të Ukrajinës. A ishte dur për të adhën këtë mesaj, Shikove, sa guptoj unë në kësë samit, pa vërësisht e nga vjen një inisiativ për të realizuar, është në vëmondjen e partnerve të rëndësishëm. Shka do të thotë që në prapa ka një mbështetje nga faktori Amerikan dhe faktori Europian. Sepse përveç historisë Ukrajinës të që nga pikpave politike, të përftohet një lojë sintonie e faktorit politikë në Balkan. Ta shmo, historia Balkanit është një historie qartë. Dihet që i vetëmi faktor ambik që luan me dy kombët, tradicionalisht ka qenë Serbia dhe praktikisht në në dirigencën e Aleksandr Vucic është preurë. Vucic e kam thonë dhe e rëtjetër, është një president të tipik sërp, pa dyshim që është inteligent, është djallëzor, dhe nuk është shumë vërshtirë për të kuptuar që a i kërkon që të mbaj të hapur një port për në Europë, por nga në tjetër investimet në strategjike, mm -hmm. i ka nga Rusia, i ka nga Kina, pra është i ledzushëm nga kjo pikpame, dhe a i shfrydzon të reza tila, samit e tila, jo për të qenë në fokus, po për të dhonë një deklerat e cila pasaj mbetet në basamitit. A ishte vështirë sot për uh, presidenten e Kosovës, Vjosa Osmanin, të ishte në tryez në një samit që mbahe në mështetit një shteti që nuk e një Kosovën si shtet, faktikisht, dhe në të një të nkot ishte në tryez me shtetin tjetër, në këtë rast është i përsëritur gjithse si Serbia, që pashtu nuk e një si shtet. Cili ishte roli saj sot në tryez dhe saj vështirë ishte të ishte sot aty? Unë besoj që ishte një moment i rësishmë pjesëmarja e presidentës Kosovës, sepse jemi mësuar gjithmonë me këtë lojë retrospektive në problematike, është a ishtë si a mm -hmm. Unë besoj që jemi në kod tjera, edhe pa folur prania është shumë rësishmë, për më të ebër kër fletë dhe për shqartë, për Shqipërinë kjo është shumë rësishmë, për të kaluar ndoshta dhe në i tension të panevojshëm që ka egzistuar muajt e fundit lidhur me disa qëndrime të Kosovës, të kryonisit, të kurti dhe të mos dë që vjen nga Zoti Rama për disa qështës të saktuar. U mësoj që prezenca është shumë shumë e nësishme dhe duket që kjo prezencë tashmë është e pak kondicionuar qofë Serbia, qofë Kosova, qofë Shqipëria, edhe faktori të jetër në Balkan, janë të dytëruar që të hecin si në basë një metodike e cila nuk përsa këtojt në Balkan. Kjo është një metodike, një agjende internacionale që është e dytëruar për të mbjegur. Do vi një moment që Aleksandr Vucic do të stopoj. Naturisht, a i okay. do të ketë investimet natyres ekonomike, strategjike, por uh, shëgjëria sërbë e cila historikisht ka qenë ndar në projekcion, gati 50% e shëgjëri sërbë e ka qenë për në Europë, pjesa tjetë për në Lindje, por e ardhmja e ati vëndi dhe brezëve të ri, pa tjetë i shenë nga përëndimi. Kjo është një qështje kohë. Pra, disa agenda nuk përsa në moment, mm -hmm. ekstempora që qëtë. Që që disa agenda projektohen, zhvillohen, maturohen për në perspektiv. Dhe S unë besoj që kjo është ardhme e Balkan.